Jemi në hapsirën e intervistës, do të flasim për zhvillimet e aktualitetit, është bashkuar me mua në studio, Klevisë Baliu, shefi i organizimit në partinë demokratike e i e Përshëndetje, Për shëndetje, mirë së erdët. Për E ti që nuk ju përqen fakti që e përmëndim grupi e rithemelimit, po përqen në regullë. Sako... Doni në kuptoj që do në tjenit në regullë me këto gjukatat e ramës, po se si pas gjukatave të ramës, asë të incernatorët s'ka vjedhje. Po, mirë është të që edhe qëtëtarët tjenë qartë, që opozit këtu ka një dhe parti demokratike ka një. Përpun pun vula është përsa e vula ka një 300 parti në Shqipëri dhe kanë vula pa fund 300 persona. Vull kishtë dhe i janë Janisheri. shëri. Dhe i ka i vullë dhe vetën atje. Do të diskutojmë edhe për zhvillimet brënda parti demokratike, po duat anis të biset në pak me një të rezë që është zhvilluar sot nga nga e parti demokratike, ku është njohur me problematikat e eksportuesve të cilët prej muaj po përbalen me zhvillersimin e monedës evropiane, euro, të cilat i ka siel më stak të dëme dhe humbje të konsiderueshme. Nga të është shkaktuar dhe si keni parë në dërhyrjen e qeveris dheri në këtë momente? Si shde e keni vënër e dhe ju, uh, rënja e euros erdi direkt pas zjedhjeve, ose më sakë gjatë ditëve të fundit të zjedhjeve. U bë më e theksuar, sepse për këllimit të të oh. ka pasur një trend rënës rënja dhe, dhe, dhe rritje, të por goditjen, tini, e, goditjen rënja e euros goditjen e mori gjatë zjedhjeve dhe e, pas zjedjeve. Pse? Ato ishin të gjitha parat dhe eurot që idhëshin për blerjen e votave, për blerjen e qytetarve, për blerjen e njezve, për parat të pa fundme të cilat idhëshin gjithë fushatës elektorale. Së dyti, ne dim shumë mirë që në Shqipëri, qartazi droga është në gjro vënd. Droga nuk është vetëm mëndë për fshatra, po ta në imbillet edhe në institucionet e shtetit droga prodhon parat pa fund më. I referoni aksionit ku zbuluan parcela po, në repartën po, në di të zalëherit. Po, që e sinjalizoj guardia të financa. Mm -hmm. Këto parat të drogës shpenzohen, hidhen, janë gjitha parat të zezën. Ndërko lek nuk ka në Shqipëri. Qëtëarët s'kanë para që të shpenzojnë. Qëtëarët nuk merën me drogë. Pra ju e shikonin ndikim të drejtë për drejtë të futjes të parave që origjinën ka nga bota e 1.6, 1.8 miliard e euro cilat janë hedhur vetëm në ndërtim në Shqipëri? 1.8 miliard e euro për një vënd se Shqipëria ka që i vogur me 2 milion banor. Uh -huh. Normal që dhe shkatroj dhe ndërko qëtëtarët nuk kanë para, nuk kanë lek. Rogat e tyre nuk mjaftojnë që të shkojnë dhe të bëjnë shpenzime. Ato kanë më pak para aso se që kanë pasur dje. Po si rjedhoj, duke qenë që nuk ka më lek në treg, por ka vetëm euro, euro bie. Arsyeja pse ka kaq shumë euro, të gjithë e dim, janë paratë e drogës të cilët hidhen dhe, dhe pastrohen në përkulla, në përpallate, në investime offshore, si që është për shumë rasti i portit durë, si që zdi nga vinë parat. Dhe si që janë shumë e shumë investimet të tjera këtu që nuk djenë nga vinë parat, po vinë nga kompanija offshore, nga logari offshore. E dini ju që fa janë logarit offshore? Të gjitha këto para që vjedhin qeveritarët, 100 milion euro të një incerator, 200 milion euro të incerator, tjetër 300 milion euro, një PPP, 400 milion euro një koncesion. Këto para që këta i vjedhin, di ku i qojnë? Ku i qojnë? Qojnë në logari ofshore. Dhe pastaj, për t'i pastruar ato para, vjen këtu dhe i hedhin në për investime, në për kula, në për palate. Dhe janë sot 1.6, 1.8 miliard e euro të cilat janë edhu vetëm në palate. Nuk përfut e këtu në investimet të tjera biznese që bin nga hiqi. Pra, në këtë kontekst është shumë e qartë se qëfar ka sielur, se qëfar ka sielur rënjën e eurës. Problemin të melorë këtu është kjo, që kjo të qëfar në të regon, në të regon rënjën e ekonomisë, varfërimin e qytetarve dhe pasurimin e pushtetarve. Dhe kjo është problemin të melorë që ka sot në Shqipëri. Por mënyra e reagimit, sepse eksportuesit kanë shprehur shqetësim mbi mënyrën se si qeveria ka reaguar dhe masat e ndërmarra, të cilat i kanë konsideruar të pamjaftueshme, si ç'është për shpejtimi i rimbursimit të vëshës, të s apo ngrirja e tatim fitimit. E, mendoni që duhet të ishte bërë më tepër dhe a kishte mundësi qeveria që të bënte më tepër në këtë drejtim? Po qeveria ka shumë mundësi të bëjë më tepër. Mjafton të ndaloj lekët e drogës. Mjafton të ndaloj vjedhjet e veta. Dhe ky problem nuk ekziston, por kjo nuk është një Ta nuk janë një grup që kanë ardhur për të qeverisur vendin. Ta kanë ardhur për të vjedhur vendin. Ta nuk i intereson fare të marrin asnjë masë. Ju duhet të një zhurmë dhe kalojnë një si tip ligji apo bëni një koment për këtë çështje që, që, që do ta zgjidhim, por nuk janë aty për të zgjidhur gjë. Qeveria Kërisa nuk është zgjidhja. E, e ka thënë çfarë prodhoi. Po, e ka thënë Ronald Drake. Qeveria nuk është zgjidhja. Qeveria është problemi. Dhe këtu tek ne kjo është. Qeveria nuk është zgjidhja. Qeveria është problemi. Mm -hmm. Kto nuk vjen si pasojë tregut To vinë si pasoj e vjedhjes, to vinë si pasoj e bashpurnimit e qeverisë me krimin organizuar. Kine parju dosjen metamorfoza? 50 milion euro kishtë aji, që është sotë në burg, që është kapur duke urdruar vrasit në telefon. 50 milion euro ishte investitor strategjikaj. 50 milion euro. Kryeministër nuk e pyeti, po i dha firmën. Se nga vinë parat nuk e pyeti, kryeministër i dha firmën. Pra qeveria është në bashpurnim me ta. Qeveria i ata që këto të pastrojnë, paratë të tyre në për investime tila. Fakti që po goditën të grupe kriminale, ku janë po të edhe zhjëtar, është, është një lajmë i mirë? Duhet falenderojnë Fransën dhe Belgjikën. Nuk është puna e autoriteteve shqiptare, thoni ju. Jo, në gjithë gjithë dinë ato këto erdhën nga posaxme. përgjimet e telefonave që ka bërë Belgjika dhe Franca. Po ishte për këtë, po ishte për këtë, këta e kishin vendosur anën e tyre do ta bënin investitor strategjik. Vjen keq, nuk ka këtu çka lidhë fare sh, Shqipëria tu ne dhe të falenderojmë ditë atë aleatët, edhe rastit të kë droga që u kapë në brënda institucionave, më të sigur të atë vëndë që është ushtëria. Të mbjellësh droga ti është njësoj si të mbjellësh droga të oborri presidencës. Ka të njëti nivel sigurie. Ka të njëti nivel sigurie. A e po të hytë dikush, pale, ushtari ka të drejt të ekzekutoj. Të ekzekutoj. Sepse është cëdimi sigurisë komtarë. Këta mbjellën drogat. Ja që kujtoni, mbjellën drogat se ishën ata dyrojët aty? Ata e mbjellën drogat? është bërë me urdhër. Pra në këtë kontekst, dhe atë e zbuloi guardia di financa, nuk e zbuloi shteti shqiptar. Shteti shqiptar ishte ai që kishte dhënë udhëzimin që të mbillej droga. Pra ne vetëm duhet të falenderojmë Malatën, të falenderojmë Italinë, të falenderojmë Francën, të falenderojmë Belgjikën, të cilë për nëzirën pa, por kjo punë nuk do ndaloj pa ikur pra, rama. i kur e dirama. Pa i në shihoni gjithë një si atribut të institucionet dhe autoriteteve jashtë vëndit dhe, dhe jo si atribut i, i të punës të, të përmurin se posat shme spajnë. Unë do të gëzosha shumë që kjo të kishe qenë një punë e shtetit shqiptar, se do krenosha, në fund ditët në jemi shqiptar, do të krenosha ku do, që shteti im drogën e shkatron, që krimin shteti im e shkatron. Por nuk është kjo, ju keni vetë spakun i cili ka marrë, ka bërë këto arrestime, që e ka deklaruar që këto vinë nga Franca dhe Belgjika. E para, e dyta, ne kishim vetëm dhe tyrë dhe arrestonim këta. Kaq, zhdo gjë ishte bërgati, dhe asë këtë së bëmdot, se nga një më urdhër arreste, vetëm katër u arrestuan. A i së është asë operacioni sukses shumë. Pra, sepse këtu e nëzirë informacionin në vetë shtetit, se këta janë njërës të shtetit, ka një lidhje, organike, biznesi, morale dhe gjithë shka të qeveris aktuale me krimin organizuar. Mos më besoni muan që ose mendoni që po bëm propagandë politike, referojuni një antimafjes italiane, referojuni departamentit shtetit amerikanë, referojuni raporteve të Britanis madhe, dhe urdroni ja ku i kërë, referoju një mediave të uaj. Pra është një punë në ndërkomtarve, thoni ju. Nuk e the mund, në tha vetë spaku. Nuk e dhe për të mbetur tek, për të këspaku, që pak ditë më parë ka dhënë edhe masën e sekuestros kuestros në da incineratorit të tiranë. Me që do të ketë surpriza, letemi, temi shmëria e hetimeve për incineratorot? E nërë, ju filloni do të punë këtu pa folë me pronari? Ja. Edhe Mirel Mërtiri, me Klodian Zotër, nuk filloni do të punë në tiranë, me bashkinë e tiranës, pa folë me kretarën e bashkisë tiranës përsa kod nuk ka rëstohet njëri ju që ka firmosur, s'ka drejtësi. Drejtësi e vonuar është drejtësi e mohuar. kanë sekuestruar kërstruar një cërator. Qa se kërstruar, atje s'ka gjithë. Ti s'ka inserator. Ja ndërprer pagesat, sepse edhe ky është një lajm i mirë. Ky është lajmi i pagesat, sepse kjo është kërkuar në mënyrë të vazhdueshme. Shumë e vërtet. Ky është lajmi më i mirë. Të paktën janë ndaluar pagesat. Çështja është, janë marrë qindra miliona euro. Na duhet ti dhe përshëndes paku që ndaloi pagesat më në fund. Mëndë Se të një prishe një anësh kontratës, do të cilë të kosto për, për edhe sërish për taksa të paguës. Këpër të shteti për darë. kosto, e dini u që shteti onë do paguaj 125 milion euro, ju do i paguani unë, ta njërës që punojnë këtu, paguaj 125 milion euro për shkarkimet e palishme që ka bërë dirama nga administrata. Nërgjime? Ka artë kosto. 125 milion euro do i paguaj me, për begetin do paguaj me 100 sa, milion euro tjera, për shpërthimin që i bëmë për si shëzor do paguaj me, që janë të raportuar, Edhe qytetarët po, kanë fituar gjyqin, arbitrashi kanë zirë shumën. Të nuk janë që i në zirë unë shifra. Të janë shifra zyrtare. Të të paguajmë në. Këta kishit më rakë se përfiton po të gjyqin mirejt mërtiri me këtë dhjanë zotën që kërkohen nga Interpoli. Këto <laughs> janë, janë, janë historirat të cilat i shpik qeveria për të mbrojtur vjedhjen. Përsa ko, në, për inceratorin e tiranës, nuk arrestohet, Erion Viliaj, Edi Rama, Ëngjëlla Gaçi si arkitektët e incineratorëve dhe e them arkitektët jo sepse dua unë, por sepse janë të vetmit që kishin fuqi ekzekutive për ta lejuar. Edhe ju mundoni të bëni një incinerator, po pa marr firmën e qeverisë, nuk e bëni dot e ndërton të do të mirel mërtiri dhe këto dhjanë zoto inceneratorin pa leje të qeveria, pa marleje të këbashkja. Pra ju thoni që jo. nuk është borë kjo, kjo afer në banë bullën edhe firmën e kreministrit e krebashkjakut, nuk Kup mund kishtë borë nuk pa vekimin e tyre? A nuk ishte edhi rama e që bërtiste në komision, jam shumë krenar për inceneratorin? A i ishte që bërtiste. Nuk bërtiste ja unë, nuk bërtiste një për krenar për inceneratorin, zë mbushte logaritën e ti bankare. Po harrojnë ju se i mërë parat, beni ta sklevri që mban këy aty i jepte ndër një kothere dhe atyre, por parat numërohen në, në Surrel. Bë, në bashkëveprim me Rion Veliaj, parat numërohen në, në Surrel. Por ju them edhe një herë, thjesht vi logjike, mos e lejoni qeverinë ju bëjë për budallë. Nuk mundet asnjë biznesmen, asnjë biznesmen, biznesmeni më i madh në botë tjet, nuk ndërton dot pa marrë leje tek bashkia. Leje i jep kryetari bashkisë. Nuk e jepni dot ju, jepni dot ju leje, për incinerator? Jo. Ja. Lehen kush e jep? Jep kryetari i bashkisë. Pse nuk është arrestuar Erion Veliaj? Mm -hmm. Sepse po arrestove Erion Veliaj, ti gjen parat. Ti gjen para, se parat ai ka. Edhe meqense jemi tek lejet, në fakt është diskutuar për gjatë këtyre ditëve dhënia e lejes për ndërtimin e një grada çele pas apo prapa ambienteve po. të teatrit të operës dhe baletit po. në kryeqytet. Uh, është akuzuar, në thojnë za opozita, për një reagim të vakët uh, lidur me këtë të qështje. Cili është qëndrimi në fakti, Partizë Demokratike e grupi i rritëm limit në mbi, mbi këtë të qështje? Një njëri që ka dhënë lehet duhet futët në burg. Unë jam një babaj ri, dhe nuk e kisha vënë re, më për para, dhe njëri duhet ta avuaj në kurris që ta kuptoj. Duhet të shkoj sot me djalin për të parë në një lullishte, në një park lërash, shumë e vështirë gjesh, përgjësish të ngelet vetëm liqeni. Dhe ato pak parë që janë, këta po i fshim. Sinqerisht nuk e kisha vënëre dhe nuk kam volu shpesher për këtë qështje. Por, këtu nuk ka lulishtë, unë se kuptoj. Do të bësh kull, do të bësh bërë, se një biznesmen do të ndërtoj, dhe akord. Po pëse duhet hiqet lulishtja? Tani është akuzuar opozita se është pronare e, e kuhus. Mm -hmm. Pësi dalim në pronare? Pse dalim në pronare? Nga rrjetë kjo? ka ndonjë një informacion, a, ka ndonjë kushuria, a, ka ndonjë një deputet, ka ndonjë një njëri të partisë demokratike që është ka ndonjë një biznes aty, a, ka ndonjë firmë që pëndërton aty, nga, nga doli kjo. Dhe ndërko që mërëm me këtë asë njëri nuk flitë për njëri që je plenë. Njëri u pra, që dha lejen, zërë e ka si të shkuar, kush është, e dini nuk është nuk kush e ka të ndihën, më falë, e të të pyës, e dini? Qështë komptari teritorit? Kështë shkujtari e se? Kryministri Shqipëris. Për futër në burgë. Në gjoja djesë, të një dhe djeli fort është dhe njërëzit edhe u bje djeli në kokë, nuk e Në gjoja djeli njërën të është të hetohet Sali Berisha për lejen që jep Edi Dhe a nuk gudzon të flasi për Edi Rama, një nga këta analistët e pavarur qeverisë, të një televizion i pavarur i qeverisë i abëtësëja. Pra, tani, ma shpigoni do t'ju mu këtë? Më thoni ju, ku është një prof, një gjë, një letër, një, shka, një, një emër, një njëri, një lidhje, Ha, lidhje se doli mero bazë dhe tha e ka kullu kjo, pa shumë të mdëju, në kullu në keni ju. Po, shumë të kuar uh, djali i shkry ministri. Po, e ka thënë një njëri, po që s'kanë zirgjë, atërë unë po thëmë që ajo kullu aty është e juja. Spaku t'ju hetoj ju, ja. Qo se është vetëm ka që të dalësh në një emision dhe të tu shi kulashe jote... Indirekt ka pasur akuza edhe nga brënda grupit parlamentar të partijës demokratike. Përshme në tjerë reagojmë farë, aty ka reaguar... Që reagimi që i vakët push, për ligjet me faktin që po është profituar... E dini u ku kemi folë ja në për këto kulane? E ndërruar, e dini ku kemi folë për herët parë për këto kulane? Në 2006, në 2007. Kemi thonë që Edi Rama do të bëjë, si ku e tarë bashkije, në qëndër tiranës. Që në 2007, merë një dhe do të shikoni. Pra të kudha aty kemi fol pafundësisht. Para një muaji gjys kam qenë unë këtu dhe ju kam thënë që këtu 6 Absoluti, të po të do të bën gjashtë kulla. Dhe pse habiteni ju me këtë kullën? Po kullat e tjera që janë bër. Për kullat e tjera që do të bën, do të bëhet kullë të parkurinia, do të bëhet kullë te Kriçeni. Po do të thotë mos reagohet. Që mund të ne reaguam. Ka reaguar Shkërzen Berisha, meqense oh, e akuzuan. Ka reaguar Sali Berisha. Që, uh, Ka reaguar Partia Demokratike me anë të një deklarate, me anë të një deklarate. Kam reaguar unë. Ka reaguar Belind Kolliçi. Si së pas kemi në reaguar në? Tani, një pytje ka mund. Po përë, këta që s'ka në reaguar për drogën në ushtri, është droga vetë? Se në të pak të në kemi në reaguar për këtë. Dhe ne kemi koqë i reaguar për kullat. Ne kemi koqë të demi që, që parat e drogës pastrojën në kulla. Se so që është këj investim, 150 milion euro, kompania ka vetëm 500 milion euro. Ne të regojnë dhe ne si bëhet këj biznes. Që edhe kur s'ke lek, prapë mund t'investosh. Tani, Uh, ju më thoni do të më këta që nuk reagojnë për ushtrin to mediat që nuk flasin. Dhe që të janë gjitha mediat që posulmojnë sot partin demokratike janë media që janë financua nga incineratorët. Që ditrish të. E shë kjo? Dhe asë njëri për këture nuk fletë që Edi Rama të futët në burkë se ka dhënë të leje. A këto janë këto janë disa, sepse e vërteta është që këtu ka një strategji pak më të madhe është ideja e fshirje së opozitës. Të lutëm, vetëm këtës e kjo ka shumë rëndësi. Dhe gjithë thelbi i kësa i shpifje që bët dhe që sponsorizohet dhe paguat për këto portale, si që paguat shumë për incenatorët, paguat dhe për këto, është kjo që plani për ekzekutimin e opozitës. U tentua të ekzekutoj e opozita duke vjedhur zjedhjet, me i që do të goditëshe. Më pas, u goditën dhe figura historiket partijës demokratike të opozitës, dhe plani i tretë Tani është zëvëndësimi e opozitës me disa organizma të vegjel që i ligjeron qeveria që të quen si opozitë. Dërkos ka nas pes veta me vete. E para, dhe e dyta shërbejnë aty vetëm për të sulmuar opozitën e vërtet. Ska nas një lajmë për kundur qeverisë. Vetëm për të sulmuar opozitën e vërtet. Opozitën që ka denoncuar me emra, gjokat e partisë, rajat e partisë. Që kujtoni ju se është e leti e përmëndësh këta? Këta janë mafje. Mm -hmm. Që kujtore e urgjë, kjo Ndërmerni opozitë... Do të merë një hapa ligjor? Për qëfar? Për uh, lejën e dëmë? Po përte në për bëmë deklaratën dhe nëzorëm të gjitha shkeljet mm -hmm. ligjore. Ligjore që ka për atë uh, investim dhe gjdoj investim tjetër. Por tani, kur unë shikoj spakun, që për 5 vite më radhë, në udeshti temi ndaloni pagesat, dhe këta më në fundi ndaluan pagesat kur i madhe i vogën në Shqipëri e dinte që incinerator nuk ka. Tani ja duhet presim edhe 5 vite të tëra ne që të reagoj për këtë çështje, po për drogën kur do reagohet ose droga për sheshit. E kuptoni ju çfarë ka ndodhur në Shqipëri? Ço ç'a bën këta? Ta kriminalizuan shoqërinë. Ta i treguan shoqërisë nëse je gazetar, je kazap. Nëse je doktor, je korruptuar. Nëse je pedagog, nuk ka ja vlen se 500 lekë muaj. Merru me drogë. Se drogat futën në parlament, drogat të ullë me ministra, drogat bënë investitor strategik, këta kriminalizuan një qoqeritër për më të poshtër dhe më të zi se këta, që e kanë bërë Medi me Ramon e Merion Velje, janë këta që i dalin për mbrojtje këtyre. Janë këta që nuk thonë një fjalë për gjitha të gjithatëri që i largohen. E pati u kishtë të pami më të shëmtuar në botë, që kjo qeveri, të ludhëm, kjo qeveri, që nuk ka lënë trafikant femrash, trafikant droge, kriminel vrasës, pa futur në parlament, nuk i hapte derën të derën studentëve të shëndecis, mjekësis, nuk i hapte të derën atyre, se prishësh procedura. Këta që i futur në kriminel në parlament, këta që i bën trafikant droge, i bënë kretar bashkje, nuk lenin studentve të mjekësis të futur në brënda. Për, për të saktuar detyrimin për të punuar një kontratë për ata. Bezveqare. Ishte qështje për ata. Mm -hmm. Dhe këta i thonin, jo studentët e mjekësis nuk mund të hynë këtu brënda. Po drogagjit e këtyre, kriminellet e këtyre, vrastësit e këtyre, trafikantët e këtyre, trafikantë femër dhe droge. Këta gjithë në parlament, këta e në bëtë drejtora. E harruan ata drejtore në baluku, 20 milion euro, kaloj kokainaj, që u kap në fraku. 20 milion euro kokain, okay. në fraku. Drejtori i Ministrisë Balukut, punon të dhe në bashkit tiranës. Një kosisht ishe të trafikanë droge, në fraku. 20 milion euro. Sa drejtora tjerë janë kaptu? Këtyre është kapë Ministri Brëndshëmë, me drogë. Dhe del nga aty pa u lagur i vitë gjysë del miliarder. Pyeti një njerëz shqiptar të bëni vitë gjysë burg dhe dini miliarder nga burgu? Është vetëm i burgosur në planet që hyri në burg dhe bleu shtëpi nga burgu. Aq mirë po ishte aty, aq mirë po i hes në biznesi aty sa bleu në shtëpi. Jemi në këtë situatë, pra ju përmendni gjitha këto, por është një lloj përgjegjësie, sepse ne kemi diskutuar edhe herë tjetër që është një përgjegjësi edhe e opozitës për situatën, sepse fakti që një qeveri e tillë e cila përballet me gjitha këto që ju listoni, përvazhdojnë tjetë në këmë, është edhe përgjësia opozitës, e cila veçënërish në vitin e fundit është përbalur edhe letemi po, po mërët dhe nuk po arrim të zgjith problemet që ka brënda saj. Por, para se të ndalim në fakt të situata brënda partizë demokratike, duhet ju marrë edhe një komendë sa i takon draftet të qeverisë për sigurimin e banesave dhe bizneseve. Pra një draft i cili përcakton që duhet jetë me detyrim sigurimi i banesave dhe bizneseve. Si e keni parë? Të gjitha këto që në diskutojmë vjedhjet e qeveris me PPP me koncesione, kryojnë disa grupat zeza në bugjetin e shtetit. Të cilat duen bë, mbushur. Me qatë do t'i mbushin? T'i mbushin me rritjen e taksave. Përndaj vjedhjet në bugjet shtetit. Pra shikoni si një mekanizm për të mbushur tjetin, arkën e shtetit. Sa e shkojnë, sa, sa mund të marrë i shtetit shqiptar nga kjo e E dini? Afro 105 milion euro. Ju kujtojnë gjë kjo shifrë? 105 milion euro është paguar për inceneratorit. Mm -hmm. Janë marë parate inceneratorve. Ta duhet mbushur e grobë që është lënë aty. Me qa të mbushet, të paguar qëtëtarë taksa. Dhe a ku bëhet një gjetje, si që bërë e rion velia e të takse në infrastrukturës arsimore. Në gjithë Shqiprin ishte vetëm ky që e kishte këtë taksë. Që ndurës në vlorë nuk ka shkolla atje, vetëm tira në ka shkolla. Ky shpiku, pëse e shpiku këtë taksë? Vjetë e me këto tendrat për pëmët? 6.000 euro palma, kryon të gropat zeza. Atere, për të mbushur, nëzjerë taksën e në infrastrukturës arsimore. Po këshu është edhe kjo. Për të mbuluar gropat e zeza të kryuar nga vjetët e qeveris, shpiket një taksë që të vilen sa më shumë parat të tjera për të mbushur se për ndryshë nuk ka, nuk ka më qapaguan më asë rogataj. Mm -hmm. Sepse këtu shteti ka rënë. Do të ndërmer një hapa ligjor, sepse edhe kjo është me mjaftë interes, pas i prek direkt të qytetarët, Jemi... është një detyrim i shtuar për gjepat të qytetarëve dhe sigurisht në këtë periut krize është... Shkëgoj një, një qeveri ka në drejt bëjt ligjet, ka lënë parlament. Do të apengon një sinism? Ne, ne mund të tentojmë, për mm shkëgoj -hmm. qeveri bën ligjet e veta, kjo qeveri nuk zhidhet me ligjë, ta nuk janë qeveri. Unë dhe thashim fillim, ta një grup njerëzës që kanë ardhur aty për të vjedhur, dhe ne jetojmë sot fatke, për fatkesin tonë në një narkoshtet. Narkoshteti nuk mundet me debatë, sepse këtu është i gjithë sistemi i korruptuar. Se shfar kujtoni ju se kanë votuar fermeret e diramën, që këju vjedhë dhe fondet i partë, fondet që i je bashkimi Europian, fermerve këju i vodhi, mirë subvencionim nuk i jepë, po këju vjedhë dhe fondet që si jetë bashkimi Europian. I mori i qojtë e kinë Pra me narkoshtetin... Po për këtë do të kërkoni komision hetimor, sepse për janë gjithë shka duhet kryuar komision hetimor të gjitha ato dërgjimë. Pra, dëndimot, më mërë se si janë fondet besin, e bashkimit evropian për mes programe të mbështetje si parë. Unë e par, kam denoncuar ato. Po, sigurisht. Por, ato unë e kam denoncuar ato dhe mund t'ju them, dhe mund të them, unë e kam denoncuar ato dhe ka një vit që e kam denoncuar. Ka që në 2022, me 8 gush 2022. Ka një vit që e denoncuar. Tani, unë për ju të shpjegoj, këtu nuk ka një e, shtetë normalë. Këtu nuk funksionon si që duhet funksionoj shteti. Këtu jemi në narko shtetë. Me narko shtetin, diskutime dhe debate dhe denoncime nuk hecë. Narko shteti do përbalje. Ju me drejtë toni po opozita që farë do të bëjë. Yeah. Dhe opozita ka pa tjetër përgjësit e veta dhe fajet e veta. Por asë një opozit në bot nuk e zhjith do të e vetme. Ne na duhet bashkojme gjithë. E ndërruar, në këtë vënd jetoj dhe unë, jetoni dhe ju jetojmë gjithë. Të gjithë duham të kryem familje, të gjithë kemi familje, Nuk është normale që ne të pranojmë që ndihma ekonomike në Shqipëri të jetë sa gjysma e parave që paguhen për një qen. 60000 lekë merr qeni, 30000 lekë merr njeriu. Nuk është normale e ndëruar që ne kemi taksat më të larta në rajon me pagat më të ulta në rajon. Mm -hmm. Ne nuk mund ta pranojmë këtë si shoqëri dhe ne nuk mund të pranojmë që pse se këtu vjedhët, Jo se rrisë këto vjedhje e detyrojnë shtetin që të rrisë taksat më vonë për të mbuluar vjedhjet e tyre dhe varfërohen qytetarët. Dhe prandaj kemi ne taksat më të larta në rajon. Këto qëbime katastrofike që kemi nësot në sot në Shqipëri, në supermarket është një të qëmime Italinë, me Fransën, me Gjermanin, por ndërkohë roga jo nësë në Tajikistan, Sepse nuk është asë në Italia, asë në Francë, asë në Gjermanin. Sëpse në gjithë tregjët ndërkomtare të qëmime të regjit, tarë, kam pësuar rëndi, ndërkohë në tregun edhe në Shqipëri vjojnë të jenë të larta. Po për të mbetur pak të situata brënda partizë demokratike, sëpse duke tashme që janë tre pole brënda kësaj force politike, është grupi parlamentar që nuk prajtohet me zjedhjen apo rekonfirmimin në detyrë të Zotit Basha, nga në tjetër është grupi rrithemelimit, dhe është Zotit Basha apo partia demokratike zyrtare. Si do të vjohet më pra me grupin e rrithemelimit? Zotit Berisha në njënga daljet e ti publike në komunikim me gazetarët, ka përjashtuar mundësin e kryimit të një partie kërë, apo një kërën? logoje të re dhe registrimit. Ne e kjeve partit. Që partit kryo? Ne e me partit demokratike. Ö në aspektin ligjor. Kushtë e njëfë? Se njëfë njëf narkoshteti? A shpë mirë? Fakti që se njëfë si narkoshteti... Si do prezentojnë në zjedhet e arsë? Ndërruar, pa, pa rritur që të gjemë zjedhet gjitha. Por, fakti... Për mes koalicionit Të lutëm. Fakti që narkoshteti nuk në na një të regonë sinceritetit dhe pastërti në kësaj opozite. Se narkoshteti, thot që të kinceratorit, nuk vidhët. Narkoshteti, thot që drogë nuk ka. Narkoshteti, Nuk do studentët e mjekësisë në parlament, po do trafikantët e femrave në parlament. Pra fakti që ne narko shteti nuk na nje, të regonë pas tërtin dhe si qeneritetin e përkësaj e opozite. E para, Cila e dyta, kensidja. e dyta, këta menduan që me këto skemat të tyre kriminale antikontare dhe antidemokratike, do mund të shuanin opozitën, dhe do mund të shuanin partinë demokratike. E kanë shumë gabin, dhe për këto ju garantojë. Pushtetet të tila e kanë një fund fare të qartë. Mm -hmm. Ta të gjithë njësoj si shokët e tyre që janë sot në burg, ashtu do të përfundojnë. Edhe Erion Veliaj, edhe Edi Rama. Ne jo vetëm që nuk shëmbemi, dhe jo vetëm që nuk arritën të nashdukin, pavarësisht të gjitha metodave kriminale që përdorën, por sot ne jemi më të organizuar, më të organizuar dhe jemi më të motivuar, më të motivuar të për të, të mbushur të, sheshet të të në të gjithë të një... Shqiprin. Të lutëm. Jo, Shumit, vetëm që që na, si ludem, jo vetëm që nuk na Të lutem, jo vetëm që nuk na zhdukën dot. Por ne sot jemi 1000 herë më të motivuar për të mbushur sheshet. Por Edirama e, e bëri të qartë, kërkon përballje. Përballje do të ketë. Mirë ai. Qofse ti mendon, qofse ti sjellin javën. Qofse qofse ti mendon, qofse ti mendon që 20 mostra hajdut ordinarë të lidhur me krimin organizuar mund të mposhtin një popull të tërë në shesh, janë shumë gabim. Tani, për para se të shkoj të kaksioni, pa? opozita ka për detyr të shkoj dhe të takoj gjithdo njeri për të informuar dhe sjaruar për të gjitha problematika që sot ndodhin në Shqipëri. Pra Sepse fa, në tafim, falë parave të drogës, shumë qytetarë janë të dizinformuar. Shumë qytetarë janë të dizinformuar. Përshka këtë medjave të cilat paguen nga parate drogës, për shkak të portaleve të cilat paguhen nga paratë drogës, të cilat kanë 6 ditë sot që merren me një shpifje dhe nuk thon një fjalë për drogën tek ushtria, që është cënim direkt i sigurisë kombëtare, një fjalë për timsin, një fjalë për metamorfozën, por dalin vetëm me një shpifje është folur, për të bërë pisë opozitën. është folur gjërështë. Për të bërë, nuk po flasë për, për ju, dhe dhe nuk po flasë për ju, nuk po flasë për ju, flas por po flasë për portalet të cilat për mbin për nga hiqi. Për, për portalet që mbin nga hiqi. Dhe mbin nga parate drogës. Me që imi në minutat e fundit, cili do tjetë, si do tjetë aksioni? Por duhet presim javët në një të ndimë? Mendoj që isha i qartë, me narko shtetit nuk mund të ketë diskutime. Pra duhet kemi takime dherë më dherë më të ndërëtarë? është qytetarë. esenciale që partia demokratike të takohet me gjithdo qytetarë, mm -hmm. ka nevoj për një riorganizim në të gjithë strukturat e partisë. Që do thot? Do ka nevoj për një, një riorganizim, për një qasje të re, se si ne do të përbalemi me qeverinë. Ka nevoj për reorganizim të, të opozitës, ka nevoj për hapjet të opozitës, ka nevoj për bashkim me gjdo element të opozitar që jo do mësdo shmërish mund më të i përqej partia demokratike, po mjafton që do shqiprim. Sepse këtu ne jemi në i beteje me ata të cilët e duan këtë vënd dhe me ata të cilët e u këtë vënd dhe thjesht dhe vetëm duan ta vjedhin këtë vënd dhe popullin i vëndi. këtë vëndit. Ka njësur angazhimi për këto? Sot ne jemi në fazën e analizës, sepse pavarësisht të gjitha atyre fakteve që ne kemi nëzirë për vjedhje në zjedhje, nuk mund të mohojmë që e, edhe partia demokratike dhe opozita kishte defektet e saj gjatë i procesi. Dhe është të nëmësishme që këto defektet të evidentohen, në mënyrë që të regulohen. Pas kërërës e kësa analize, duhet të filloj urgentish komunikimi me qytetarët dhe aksioni opozitar. I cili është mendimi dhe besimi im duhet përqëndruar tek aktet blokuese të kriminelve të cilët sot kanë zaptuar institucionet e shtetit. Për shëmbu, oh. trafikan deputet, hajdut ministra, nuk duen lejuar të futën në zyrë, sepse gjdo dit që ata hy në zyrë, gjdo dit varfruon që e ta e Qeveria duhet të uh, bje, dhe ne duhet bëjmë që për të arrozuar, sepse e dirama nuk e e do të doreqen, sa i po të japit doreqen e e di që për 24 orë shkonë në burgë, se e qojnë të vetët, e qojnë të vetët, si qilë si qonë këtë vetët sotë, që është krye minister, dhe ata s'kanë që bëjnë, por që ofësa i së shkrye minister, e lëqojnë të vetët këtë pasaj. Pra e ka probleme dhe rama. Dhe për ta, për ta përmbyllur. Komunikimi me qytetarët do të informon të ata për realitetin në vëndin tonë. Sepse ata sot kanë më pak para se dje, sepse sot në Shqipëri janë këto taksa, sepse kemi rrogat më urta të ulta të rajonit, ndërkohë që duhet i kishim pa diskutim më të larta, Si që kemi pasur gjatë qeverisë partijës demokratike? Pas rrogat më të larta në rajon. Sepse këj vëndë është i bekuar nga zoti, është mm -hmm. i malkuar nga komunistat. Kjo është e vërteta. Leta mbëllim kështu atër, me qënëse imi në minutat e fundit, ju falenderoj se kënajësit ju kishim në këtë apsirë të intervistës. Kënajësia është e, e imi asë gjithmonë.